Kemi vendosur prioritetet e qarta për një standard të ri transparence, forcimin e përgjegjësisë, përmirësimin e etikës institucionale dhe hapjen e kuvendit ndaj shoqërisë, theksoi kryetari i kuvendit Efrim Gashi në fjalimin e tij me rastin e ditës ndërkombëtare kundër korrupsionit, duke shtuar se nuk është mirë që korrupsioni gjithmonë lidhet me politikën. Ndonse politika supozohet ta përmirësojë jetën dhe ta ndërtojë të ardhmen, është fatkeqësi kur një vend arrin në atë pikë ku fjala politik për shumë qytetarë për fat të keq asocion në fjalën korrupsion. Ky është indikator që nuk kemi të bëjmë më vetëm me një problem institucional, por më shumë me një plagë në kulturën shoqërore, një mentalitet të rrënjosur ndër vite me abuzime e zhgënjime. Kryetari i ri i Komisionit Antikorrupsion Adem Çuçul, ose siç e quajti Gashi kapiteni i ri i anijes në betejën kundër korrupsionit, njoftoi strategjinë kombëtare për përballëmin e kësaj të keqjeje shoqërore. Во следниот период ќе продолжиме со уште поголем интензитет да го промовираме личниот и институционалниот интегритет, преку унапредување на интегритетот во сите органи на јавната власт, автоматизирани системи за препознавање на ризиците од корупција, зајакнување на механизмите за управување со судирот на интереси, поддршка на укажувачите и обучување на раководните структури во институциите. Особен предизвик ќе представува прилагодување и имплементација на системот на интегритет во институциите на правосудството. Në raportin vjetor për përparimin e vendit tonë nga Komisioni Evropian është theksuar se në luftën kundër korrupsionit nuk ka rezultate reale dhe ekzistojnë dobësi sistemike. Korrupsioni mbetet një shqetësim serioz dhe një sfidë e rëndësishme që duhet të zgjidhet, thuhet në raportin e Komisionit Evropian.